Nëse prishet abdesi gjatë namazit, kemi dy gjendje. Gjendjen e imamit dhe gjendjen e gjematit. Nëse je imam, është më zor se sa nëse je gjemat. Nëse je gjemat, vetëm thjesht i zgjidh duart prej namazit dhe del. Shkon me marr abdes. Edhe nëse je imam, prap du të bësh një gjatë të tillë. Pra nuk du të menajt pa abdes. Por në këtë rast është pak më e komplikuar për gjematin që s'janë përgatitur. Ama prap duhesh me lënë namazin. Është mirë që dikush më rapa, dhe më thonë më utërej, ka dal, e dikush me dal me të zavendësu. Nëse nuk ka kush zavendësan, atëherë, dhe më thonë, në momentin që ti zgjidhësh prej namazit edhe e prish namazin, ata ka mundësi që hutohen. Nëse do të dinin dispozitat e fesë, ata do të vazhdanin, po zdi dikush me dal, atëherë me vazhdu se cilë për veti. Po nëse nuk din që ka me bo edhe e prishin edhe ata namazin, atëherë i kalzan. Pra nëse e prishin namazin, i kalzan i thu, pritni se kum prish abdesin gjatë namazit edhe po shkoj po marr abdestri edhe falmi bashk, presin ata. Por gjithmonë më e mira është që ata mos me prish namazin me dal dikush me të zavendësu ty në momentin që largohesh ti, ai me dal përpara. Mirë po, shpesh na mungon neve dija fetare, kam fjalën xhamatit, nuk janë përgatitur për këtë gjë, prandaj mund të ndodh ndonjë keq kuptim. Megjithatë, imami duhet më shujt këtë problematik duke u spjeguar mas namazit këtë gjë. Allahu ju rujt.